Mësimdhënia nuk është vetëm një profesion, por gjithashtu është një mundësi për të shërbyer të tjerëve, duke ju dhënë formimin një shoqërie të tërë. Prandaj Kartolina Rrallës do t'i shkojë një mësuese, e jeni me mua. Me që është atmosferë festash, nga zemra ju uroj gjithëve gëzuar festat e fund vitit, vitë sa më I marë për gjithë, sidomos për fëmijët të cilët kanë kalu një periudhë shumë shtirë këto dy vitit e fundit, marrësinë gjithë familje shqiptare dhe sa më pak probleme, sidomos shëndetësore. Marrësi dhe vetëm marë. Faleminderit.